përshëndetje të gjithëve. Ju përshëndes nga Prishtina, në pamundësi që t'jemi së bashku sot në këtë konferencë ndër më të mëdhat për studimet arkeologjike. Komtesa ime e posi kreshnikve në 5 shtetet Balkanit, gjendja sot me pra në fillim të shekullit 21. Kjo ishte një komtesa hartuar pra në basë të ulëptimeve në terren. E posi kreshnikve ndër shtyllat kryesore të trashëgimisë shumë shekullore të shqiptarve, është edhe ndër vlerat më të ndryshme evropiane dhe botërore të folklorit burimor. Krahas polifonis, gjamës, shubletës dhe kanunit, është monument i lashtë etnokulturor me cilin shqiptarët bënd të krenohen para botës. Por, për këtë kryevlerë etnokulturore të poezisë sonë gojore, me dosje të përgatitur për UNESCO, si dhe me rrezik për ta pasur fatin e keqë të eposëve të Evropës, në fillim të këti shekulli, duhej që sa më parë të konstatohet gjendja ti, visët e shtrirjes, sasia, lautaret e bërësit e tjerë dhe masat e ruajtjes. Në vitet 2012, 2016, por edhe deri më si vjet, është kryer projekti kërkimor e posi kreshnikve monument i trashëgimisë kulturore shqiptare në Ballkan, Kosovë, Shqipëri, Malizi, Macedoni dhe Serbi, shkurt e PENS. Ai u realizua nga Zymer dhe Ziri, me ndihmën e studiuzëve nga Prishtina, Tirana e Shkupi, Shaban Sinani, Zaqirian e Ziri, Bashkim Lajqi, Bekzat Baliu, Alvin Sadiku, Vlor Fetaj, si dhe të 90 bashkëtorëve të terrenit. Ka qenë miratuar në Institutin Arkeologjik të Prishtinës dhe në Ministrinë e Shkencës. Mbikëqyrës ishin David Elmer nga Universiteti Harvardit dhe Nikola Skaldaferi nga Universiteti Milanës. Kërkimet, rrëtë 300 ditore në terren, për jetën aktive të këti e positon hërik legendar, janë kryer në krajt të Tivarit, Malsi e Madhe, me qendrët në Toza Koplik, Dukaqen, Plavë Guci, Sanxhaki Pazarit e Ri, Rugov, Malsi e Gjakovës, Nikaj, Mërtur, Lesh, Puk, Mjeldit Kurben, Has, Rafshi Dukaqenit, Lapush Dranic, Shali Bajgores, Rafshi Kosovës, Lap, Galap, Karadak, Lugina Prësheves, Kumanov, Shkup, Gostivar, Tetopra, Kërqov, si dhe në Mërgat. Rezultatet janë mahnitese, 15 vëllime me rrëth 5.000 faqe A4 dhe me mbi 100.000 vargje, si dhe me mbi 5.000 minuta incisim me kamerë nga Baton në Ziri. Bartës janë disa qindre rapsod dhe tregimtar shqiptar në Balkan e nga ta mbi 100 lautar, që shumica janë edhe lauta punos. Hyrje. Eposi kreshnikve është halk, pasardhëse dhe tradit vijuose e këndimit epik i lirë në shqiptaret. Për epikën i lirë ka të dhena historike, arkeologjike, qusore, qëtini, ndonë se dhe jo tekstet e shkruara, por nga askush nuk mund të mohot eksistenca e saj. Tradita e këndimit epik për bemat heroike të heronjve i lirë, kishte peshte madhe, trashëgimin shpirtërore i lirë dhe ishte ngushtë lidhur me karakterin e tyre epik, me valën epike dhe me epizimin antroponimik. Gjuhëtari i famshëm krat, Radoslav Katiçiç, flet për traditën i lirë të emërtimit e fëmijëve, që është dëshmi e përmbajtjeve të formuleve të këngëve epike në Iliri, thot ai. Edhe ilirologu i njohur arbresh, Aleksandr Stipçevich, shkruan për lidhjet e këndimit të tashëm epik me lahut, me këndimin e rapsodve ilir për bëmat e tyre heroike. Eposi kreshnikve, ndonë se epik heroike legendare, lidhet historikisht me fillimin e ardhjes së slavëve të jugut në Iliri dhe deri me 1389, kur osmanët e mundin aleancën balkanike afër Prishtinës, pra i mundin edhe shqiptarët
dhe serbet. Epikologu i famshëm austriak Maximilian Lamberts thotë se në qendrat të ndodhive të kangëve të kreshnikëve është konflikti arbëror shqiptar me slavët e jugut të ardhur në Iliri. Ndër studiuse e postit kreshnikëve lidhur me konflikte dhe me shtikin e ti kohore, elementet mitike dhe heronit mitik do përmendur edhe Qeman Haqiasanin, Andromaqi Gjergjin, Alfred Uqin, Demushalen, Enver Mehmetin, Shaban Sinanin dhe të tjerë. Metodologjia kërkimit në 5 shtetet e Ballkanit. Të metodologjia realizimit të këtij projekti gjithkombëtar dallohen hulumtimi, shkrimi i teksteve dhe incizimi me kamerë, që përfshin tri forma të ekzistencës së eposit: këndim, recitim dhe tregim. Skeda përmban të dhëna për rapsodin, vendin e këndimit, datën, minutazhin, numrin e vargjeve, temën, motivin, personazhet, toponimin, llojet e anëve, dy luftimin, fundin e ndodhjes, legendaritetin, qenjet mitike, numrat mitik, poetikën e kohës, poetikën e hapësirës, formulat, figuracionin, pamjet poetike, portretizimet, tiparet etike e morale, kodeksin e nderit, përfimin e pik, digresionin, leksikun vendor, shpejtësinë e këndimit vargjeve në minutë, pushimet muzikore, pushimet teknike e të tjera. Për këngë të hulënduara dhe të incizuara, është shpjegosur pyetësori me të dhënat kryesore biografike të këngëtarit, repertori, mësuesi i tij, mësimi i këngëve drejt për drejt ose nga magnetofoni apo nga libri, si dhe tradita e këndimit të eposit hërik legendar në familje, në kanton dhe në krahinën e tij. Në vijim, gjetjet kryesore nga puna kërkimore në vistët tona në Ballkan. Këto këngë edhe tash i këndojnë mashkujt, kryesisht, po dhe femrat rrallë. I këndojnë si dikur pjesëtarët e dy besimeve, muslimanëve të krishterë. Ka vijimësi familjare ose rajonale të traditës së trashëguar në repertorin e tyre. Ka dhe të tjerë që repertorin e kanë formuar jashtë rendit familjar dhe rajonal. Motërzimet vazhdojnë të jetojnë dhe të pasurojnë fondin tonë kombëtar. Temat e motivet e ndërruhen, kullotat pra, baktia, kulla, pasuria, familja, martesat, fuqia kreshnikut nga zanat e të tjera. Tiparet etike, etnike, morale dhe kodeksi i nderit i shquajnë portretizimet e herojve tanë. Kundërshtarët të 30 kreshnikve ende quhen shkije ose shkije. Legendariteti kryesisht ruhet krahas qenjeve mitike, sidomos të horës dhe të zanës. Mitike fantastikja po është një ndërshtylla qendrore të kësaj epike heroike legendare. Poetikën e kohës dhe poetikën e hapsirës i kemi të pranishme po ashtu në këto 15 vojime. Formulat e fillimit, të besit e të fundit në këto këngë ende janë të shpeshta. Disa këngëtarë bëjnë hyrje të drejt për drejt në këngë dhe jo përfundojnë edhe pa formulë mbyllëse. Figuracioni poetik dhe pamjet poetike i shquajnë shumicën e këngëtarëve të dalluar. Gjatë realizimit të projektit E5 është vërejtur dukuria transformimeve homonimike dhe transformimeve kohore të personazheve. Ka raste të reja të historizimit të kundërshtarit, a i quatë Serb dhe vendit ti quatë Serbia. Disa rapsat përmenin emrin shqiptar dhe qëritë ti etnike. Ka dhe shenjat e tjera të përafrimit të kufirit të dy epikave tona heroike, po ashtu vërehet se po kalem koha e legendaritetit. Disa rapsat nuk i këndojnë më këngë të përmujnë e Halilit dhe 30 kreshnikët, sepse nuk besojnë në zanën në orën, po asë nuk besojnë në fuqinë binatyrshme të kreshnikut. Në terren, ende shihet pasojat e mendimit të shkollës serbe për përjardhjen e eposit tonë heroik legendar, për moshën e ti dhe për origjinën e ti kinse boshnjake.
në vijim lahuta lahutare ta në Balkan, në Evropën përëndimore dhe në Amerikë. Lahuta, për cilë se tradicionale e posit e kreshnikve, dhe vegla më vjetër muzikore kordofone me një tel në Evropë, vazhdo në ende jetën e vetë në disa visë shqiptare të Balkanit përëndimore, sidomos në zonat të thella, si që është Marsia Male, Dukacini, Nikaj, Mërturi, Marsia Gjakovs, Rukova, San Gjakovit Pazarit e Ri, e të tjera. Për vazhdimin e jetës së saj, punën e vetë po e vajnë dhe lauta punosit, por tash ka më shumë rapsat përdorues të sharkis. Mos përdorim të veglën muzikore ka Macedonia Veriut, me këndim të një këngëtari solo, pra këndim në dysh apo duet, si dhe këndim grupor shumë zërësh polifonik. Materiali i mbledhur i eposit e kreshnikëve në përfundim pra, them se janë 15 vullime të projektit e EPS që do të ndihmojnë shumë edhe studimet e mëtejme poetike dhe etnomuzikologjike, si dhe studimet gjuhësore nga leksikologjia fonetika e deri në morfologjia sintaks. Rezultate këti projekti vullimtuos shkencor për eposit e kreshnikëve në 5 shtetet e Balkanit në fillim të shekullit 21, u mundësojnë epikologëve që këtë lloj të rrallë të krijimtarisë epike gojore shqiptare edhe ta popularizojnë në opinionin shkencor, kulturor të botës dhe të hapet dera për pranimin e tij në UNESCO, si pasuri e njerëzimit dhe si thesar botëror i kulturës. Projekti EPS u përrua dhe u vlerësua lart në Prishtinë, Tiran, Shkup, Zyrje, Tuz, dhe fitoj qmimin Evropian, mendim special nga Europa Nostra në Madrid me 2016. Ju falim derit për vëmendjet.